You asked me, you asked sigurisht, ju më pyetët mua për reagimin tim të parë mbasi dëgjova deklaratën. Të tilla deklarata nuk i dëgjon çdo ditë, kështu që reagimi i parë i imi ka qenë e kam pritur me shumë i surprizuar. Especially since dhe sigurisht një nga këto çuditë mia ka qenë fakti sepse kjo deklaratë nuk është bërë nga një qytetar i thjeshtë i zakonshëm i Shqipërisë apo një politikan i thjeshtë, por është bërë nga një antar i kabinetit qeverisës. I am sorry, I was sorry and I am sorry. Mua më ka ardhur keq dhe ende më vjen keq që duke folur për vlerat evropiane të përbashkëta, unë pas kam ofenduar edhe një zotëri si zotëria në fjalë.